Emocionuese, studentja shqiptare nga Durrësi shpallet e dyta në botë për teknologji ja projektin me të cilin u prezantua. Studentja shqiptare Julia Kurti është renditur e dyta në botë në konkursin botëror të shpikjeve të reja kompjuterike për vitin 2021. Në fazën finale ishin përzgjedhur 26 pjesëmarrësit më të mirë nga gjithë bota dhe Julia ishte e dyta. Ajo është studente vitit të tretë të shkencave kompjuterike në Universitetin e Durrësit. Julia është prezantuar me projektin e saj në këtë konkurs për lidhjen internet pa përdor wifi. Kjo ide inovatore është vlerësuar. Gara u zhvillua në Munich, Gjermani për studentët e pasionuar pas teknologjisë. Unë studioj për shkenca kompjuterike në Universitetin e Durrësit. Aplikova online dhe kalova në tre stade derisa arrita të fitoja. Në fakt, ky projekt ishte puna e një viti dhe nuk isha gjetur ku ta prezantoja derisa projekti gjeti vend në konkursin në Gjermani. Të përdorësh internetin pa wifi nuk është vjedhje, është një mënyrë se si të logohesh. Unë si synim kam tregun global, jo Shqiprin. Babi është një nga partnerët më mbështetës që unë kam gjatë gjithë jetës time, ka thënë Julia. Projekti saj tregonte se si mund të dërgosh mesazhe, foto, apo edhe të shpërndash materiale pa qenë i lidhur në internet.